Ka për të ndodhur asnjë gjë për arsye se sot ka dalë në rrjetet sociale Telegram në Ukrainë, komandanti i batalionit neonazist Ajdar dhe ka deklaruar që plani që ishte bërë për të goditur Moskën është anulluar me urdhët Zelenskit për shkak të pjesëmarrjes të presidentit kinez Xi Jinping në këtë event. Pra, se ka konfirmuar Xi Jinping. Kishte konfirmuar mbritjen e ardhjen dhe për këtë arsye është anulluar çdo lloj plani. Pra s'ka për ndodhur asgjë, por ti sqarojmë dy gjëra. E para, çdo grumbullim ushtarak në kohë lufte është objektiv legjitim. Pra çdo grumbullim ushtarak. Por ky grumbullim ushtarak bëhet për rastin e 80 vjetorit të luftës ndaj fashizmit. Dhe këtu Zelenski ka ngataruar kohërat, ka ngataruar vitet 41-45 me vitin 22-25. Kjo bëhet për të memorizuar dhe për të mbajtur gjallë memorien e lëfitores ndaj fashizmit, një fitore në cilën Bashkimi Sovjetik në atë kohë, në cilën bënte pjesë edhe Ukraina, luftoi kundër fashizmit dhe Ukraina ka humbur 2.3 milion banor, popullat në këtë luftë kundër fashizmit. Pra, ka derdhur gjatë për kundër fashizmit. Dhe ky zotëria ngataron kohët dhe një gjë e tillë është idiotësi totale.